Kryeministri i Kosovës, Albin Kuti, ka reaguar për ngjarjen e rënd që ka ndodhur të premten në qendrën për punë sociale në Ferizaj, ku nga të shtënat me armë zjarri një grua u vra dhe u plagos vëllai i saj, Kurti, përmes një postimi në Facebook. Tha se drejtësia duhet të veproj pa vonesa duke e pranuar që efekti i deritanishëm i ka ngelur i mangët e përgjegjësia i mbetet për herë e lartë, nuk kemi pse presim që t'i dim detajet, e dënojmë ash për këtë krim që po përsëritet. Edhe një grua e vrarë mizorisht nga tyta e armës që ekzekuton nga afërsia. Një grua e Kosovës e vrarë nga një vrasës burë. Zemërimi dhe neveria bëjnë garë për brenda se cilit qytetar të Kosovës sot. Qytetarja e shtetit ton të pavarur në qendrën për punë sociale në Ferizaj u qëllua për vdekje, ka thënë Kurti, duke ngushëlluar familjen, të afërmit dhe miqtë e viktimës, ka thënë se drejtësia të veproj pa vonesa duke e pranuar që efekti i deritanishëm i ka ngelur i mangët e përgjegjësia i mbetet për herë e lartë, edhe Ministrja e Drejtësisë, Albulena Haxhiu. Duke reaguar për vrasjen e rënd, tha se pavarësisht angazhimit të institucioneve, gratë ende nuk janë të sigurta, raste. Si këto na obligojnë që të vazhdojmë punën dhe angazhimin në adresimin e fenomeneve si dhuna me bazë gjinore dhe femicidi. Të gjitha institucionet përgjegjëse duhet të jenë të pakompromis në adresimin e këtyre rasteve. Shkroi Haxhiu në llogarinë e saj në rrjetin social Facebook. Një grua 21 vjeçare ka mbetur e vrarë, kurse vëllai i saj 15 vjeçar ka mbetur i plagosur pas ditën e 12 prillit nga të shtënat me armë zjarri në qendrën për punë sociale në Ferizaj. Pasi dyshohet se në drejtim të tyre ka shtën ish bashkëshorti i viktimës, policia e Kosovës për rajonin e Ferizajt duke dhënë informata shtesë për ngjarjen e rënd, ka njoftuar se gruaja, e identifikuar me iniciale SA, 21 vjeçe, ka vdekur në vendin e ngjarjes, ndërkaq është plagosur edhe DSA, 15 vjeç, pasi në drejtim të tyre ka shtën me armë zjarri VA 36 vjeç, me datën 12 në ora 14:40, policia rajonale e Ferizajt ka pranuar një informat se në qendrën për punë sociale në Ferizaj ka të shtëna me armë zjarri. Patrullat e policisë me njëherë kanë dalë në vendin e ngjarjes të cilët kanë mësuar se një person brenda qendrës për punë sociale në katin IR ka shtën me armë zjarri në drejtim të dy personave dhe përpasoi një person e sa e moshës 21. Vjeçare ka ndëruar jetë në vendin e ngjarjes. Vdekja e saj është konfirmuar nga mjekët kujdestar në vendin e ngjarjes. Ndërsa, plagë trupore ka pësuar personi DSA i moshës 15 vjeçar i cili për ndihmë mjekësore është dërguar në qendrën emergjente në Ferizaj dhe është jashtë rrezikut për jetën, kurse i dyshuari është larguar në drejtim të panjohur. Thuhet në njoftimin e policisë, më tej thuhet se ekipe të policisë. Policët e rendit, hetuesit e stacionit, hetuesit rajonal të mbështetura edhe nga njësia e reagimit të shpejt kanë identifikuar të dyshuarin V.A. i moshës 36 vjeçar dhe menjëherë kanë rrethuar zonën për rreth dhe pas një pune intensive në teren, në orën 15:15 kanë arritur që të arrestojnë të dyshuarin e kësaj ngjarje dhe e kanë shoqëruar në sektorin rajonal të hetimeve në Ferizaj për procedura tjera hetimore. Sipas policisë, hetuesit dhe krim teknikët rajonal janë në vendin e ngjarjes, të cilët janë duke e ekzaminuar vendin e ngjarjes, ndërsa për të gjitha veprimet policore është njoftuar prokurori i shtetit, i cili ka dalë në vendin e ngjarjes. Ndërkohë, prokuroria themelore në Ferizaj ka njoftuar se ndaj të dyshuarit është caktuar masa e ndalimit prej 48 orësh.